Avokati i popullit evidenton probleme serioze në procesin e shlyerjes së detyrimeve financiare të lindura nga vendimet e gjykatave, në një kohë që problem shumë shqetësues është edhe mos respektimi detyrimit ligjor nga ana institucioneve publike për zbarjen e shkaktarëve të dëmit dhe vënien e tyre para përgjegjësisë. Në analizën që i bën çështjes së zbatimit të titujve ekzekutiv për vitin 2021, institucioni Avokati i popullit konstaton se legjislacioni në fuqi detyron titullarët e institucioneve të hetojnë shkakun e dëmit dhe të zbardhin shkaktarët. Organet apo institucionet debitore me rastin e dorëzimit të detyrimit në të holla, sikurse është vendosur nga gjykata, nuk kanë kryer dhe nuk kryen procedurat e përcaktuara në udhëzimin nr. 2 datë 6/2/2012 të Ministrisë së Financave për procedurat standarde të zbatimit të buxhetit apo të udhëzimit nr. 1 datë 13/6/1997 të Ministrisë së Financave. Sipas aktit financiar numër 1 datë 13/10/97 paragrafi 7, sipas të cilit përcaktohet detyrimi i titullarit të institucionit debitor të kryejë auditimin e gjithë procesit i cili ka sjell dëmin ekonomik, si dhe të marrë masa administrative të fillojë procedime civile kundër personave që kanë shkaktuar dëmin. Mos respektimi i akteve të lartë përmendura ka sjell dhe do të sjell cënim të interesave pasurore për çdo taksapagues të Republikës së Shqipërisë, thekson Avokati i popullit. Më tej në dokument institucioni renditet edhe disa prej shkaqeve kryesore që pengojnë ekzekutimin e titujve ekzekutiv. Së pari, mungesa e vullnetit prej autoritetit të administratës publike për përmbushjen e detyrimit të vendosur në dispozitivin e vendimit gjyqësor apo në ligj. Së dyti, mungesa e nivelit profesional të përmbaruesve gjyqësor, i cili shfaqet në veprimet dhe mosveprimet e tyre gjatë procesit të ekzekutimit të titujve ekzekutiv, si dhe nxjerrjes së akteve jo në përputhje me legjislacionin në fuqi. Së treti, mosnjohja e legjislacionit civil dhe atij procedural nga ana e përmbaruesve gjyqësor. Më tej, kryerja e veprimeve përmbarimore jashtë objektit të ekzekutimit, si dhe keq interpretimi dispozitivit të vendimit gjyqësor, thekson më tej Avokati i popullit.